Për Kosovën do të diskutojmë edhe në këtë hapësirë interviste, është bashkuar mua në studio analisti Ben Andoni, cilin e përshëndes e falenderoj që gjeti kohën. Përshëndetje. Ben, duket, më fal, do të jetë, më së duket një javë e rëndësishme për Kosovën, pas dy ditësh në Uashtington do të jetë një takim i nivelit lartë në Shtëpinë e Bardhë, më pas katër ditësh palët do të takohen edhe në Bruksel. Është rikthyer Kosova në krye të axhendës, çfarë po ndodh? Besoj që është rikthyer, por jo tamam të themi në atë mas që njerëzit presin ose do donin që të ishte. Unë besoj që takimi i Brukselit madje do vendosi për disa gjëra që janë shumë të rëndësishme për Kosovën, që kanë lidhje më shumë me pronat, me pensionet dhe çështje të tjera realisht teknike që peshojnë mbi të dyja vendet. Ndërsa ajo që njerëzit janë të paqartë nga ajo që po ndodh në Washington është që rëndësia shumë e madhe që është dhënë takimit, ndërkohë me zbardhjen e axhendës, nuk është se ka një përkim shumë të madh, që do të thotë nuk ka të rëndësi të madhe që njerëzit presin nga takimi i madh i Washingtonit. Unë besoj që gjithsesi, gjithmonë takimet kanë të kornizën e padukshme. Besoj në këtë takim do ketë element shumë të rëndësishëm. Do më thënë, Zoti Hoti është nga kohët që po përballet me çështje realisht shumë të rëndësishme. Dhe ai për herë të parë do mësoj, besoj, se ku konsiston në realisht në brëndësi ajo që do i kërkohet për të ardhmen. Ben, duket se po luhet me puzzle-a. Në agendë dihet që do të flitet për çështje ekonomike, por nuk përjashtohet që mund të diskutohet për çështje tjera. Dëgjuam gjithashtu nga një zyrtar i Shtëpisë së Bardhë për zërin e Amerikës se palët nuk kanë paragjykim për marrëveshjen që mund të arrijë Kosova dhe Serbia, por përjashtohet gjithashtu ideja e shkëmbimit të territoreve. Po flitet me kode? Absolutisht, keni shumë të drejtë. Nuk është më shumë se sa kode, se sa realisht paqartësia e këtij dialogu. Që unë besoj dhe ky takim i Washingtonit nuk është se do vendosi gjërat mëdha. Për shkak sepse kemi vija të kuqe. Dhe vija e kuqe kryesore është që shteti serb nuk pranon me asnjë lloj çmimi që ta njohë Kosovën. Dhe mbi të gjitha nuk ka përpara asnjë lloj modeli se si mund shikohet e ardhmja e Kosovës. Kështu si nga ana tjetër, Kosova vetë do që në fund të këtij, të themi, odiseje takimesh të ketë njohje reciproke. Ndërkohë është gati e paqartë kjo se si mund të shkosh nga pjesa ekonomike të dy vendeve që kanë një varësi jo normale, megjithëse tani kjo varësi nuk ekziston, por ekziston nga pjesa e takimit dhe lidhjeve që kanë ndërmjet dy njësive të themi. Problemi shumë i madh është që realisht çfarë të dy palët fshejnë nën mëngët e tyre. Kuptohet që Kosova është përgatitur dhe është thënë akoma për lëshime, por në mendimin tim Kosova nuk ka çfarë të lëshojë më. Tashi besoj lëshimi më i afërt që mund të jetë ndoshta që për mua është një gjë shumë e papërballueshme është asociacioni i komunave që është hedhur nga gjykata kushtetuese e Kosovës. Ndërkohë që palja serbe, themi, është një lloj euforie, eufori që ka marrë indirekt nga gjërat që ndodhin në Malinë e Zi. Tjetra nga forcimi i pozitës së presidentit aktual. Dhe ndërkohë dhe nga një shikim shumë ndryshe i Bashkimit Evropian ndaj qeverisë Beogradit. Jo më larkë se disa orë më parë, egzaltimi sërbë, do më thëmë, ka shkuar dhe me falenderimin publik që është bërë zonjës Merkel. Dhe ju e thatë me shumë të drejtë që jemi pare një puzzle që më shumë në bënd të hamendësojnë. Prandaj ju them që ajo që mund parashikohet deri tani është që Kosova është gati drejt lëshimeve të tjera. Në këmbim të disa përfitimeve ekonomike, që për mua nuk janë aqë të rëndësishme, aq kruçale sa po shiten në ambientin publik. Gjithsesi, presidenti Vučić ka folur për surprizë, ka thënë se nuk do të firmosë çfarëdo që t'i vendosen tavolinë, ka nxjerr edhe një aludim se presidenti Trump mund t'i bashkohet tryezës.
si duhet ta lexojmë diçka të tillë? Zoti Vučić ka të themi përveç eksperiencës shumë të takimeve, tash edhe pjekurinë shumë të madhe politike, diplomatike. Mund të ketë nuhatje në këtë drejtim. Po më shumë se sa nuhatje, ne duhet ta lexojmë që ai ka informacion shumë të madh. Mos harojmë që informacioni i Zotit Vučić është dhe informacioni i cili vjen nga forca jashtëzakonshme e Moskës. Dhe kjo nuk është gjë e vogël. Nuk është gjë e vogël për arsyen e vetme që vazhdimisht në takimet Kosovë-Serbi, po qoftë dhe nga ato që ndodhin në Bruksel, gjithmonë shmanget elementi rus. Kuptohet që ndikimet e tyre janë shumë të mëdhaja dhe nuk mund t'i shmangim dot. Raman nuk mund të shmanget në asnjë mënyrë mënyra se si ata i përqasen këtij dialogu, sepse sa më të pakënaqur janë rusët, aq më shumë pengesa ka për Kosovën. Prandaj për shqiptarët ndihma e diplomacisë amerikane është ndihma më e madhe që mund t'i bëhet, sepse është vetëm një ndihmë e cila mund t'i kalojë këto artifica. Tirana zyrtare nuk e bën dot. Vendet e tjera që kanë komunitet. Mos latë nën kuptoj Vučić se mund të ketë një përpjekje me dorë fort nga Donald Trump? Nuk mund pesoj, të ndodhë në këtë mënyrë? Më shumë Zotit Trump i duhet si element spektakular për politikën e ti të jashme, mbas asaj fitores shumë të madhe që arriti me vendosjen e marrëdhënieve të Emirateve me Izraelin, që për mua ka peshë jashtëzakonisht madhe, historike, dhe nuk besoj që kjo pjesa e Kosovës t'i japi ai shumë flamuj, sepse ti jemi koshient, administrata e më parshme amerikane i ka marrë të gjitha meritat me të drejtë të asaj që është bërë me Kosovën deri tani. Ndërsa kjo administratë e tanishme që drejton Zoti Trump nuk ka qenë aq larg pamse, përveç se duhet të themi ka qenë krejtësisht e çoroditur në qasjen me Kosovën. Ben, fole për eksperiencën e Vučić, një pjesë e analizve, opinionizve në Kosovë kanë vënë në pikpyetje eksperiencën e Zotit Hoti dhe të delegacionit të tij. Janë diku rreth 8 apo 9 zyrtarë që shoqërojnë Zotin Hoti. Mund të jetë një kritikë kjo? Mund të përfshiheshin dhe emra me eksperiencë të diplomacisë? Mund të ishte ndoshta një konsensus më i gjerë në këtë drejtim? Keni shumë të drejtë. Vetëm që konsensusi i kërkuar nga pala kosovare, bëri që pala kosovare të ketë këtë lloj konglomerate për të kënaqur të gjithë. Dhe pala kosovare nuk duhet të harrojë kurrë se ka një përgjegjësi historike. Dhe atë që ata kërkojnë në kurisë të Zotit Totit, po besojnë në kurisë të kujdo kryeministri që do ishte në atë vend, është e papranueshme. Por ju keni të drejtë kur thoni që ai delegacion kishte nevojë për njerëz me tagër dhe njerëz realisht të sprovuar në takime diplomatike. Gjë që... Kam përshtypjen për shumë nga ta mund të jetë takimi i parë i një niveli. Po besoj që ata nuk është takimi i parë, por është takimi i parë ku ata janë atë skalion. Gjithmonë kanë qenë në rishtat të dyta dhe në rishtat të tretë, kurse është ndryshe ti është protagonist. Por me gjithë të ju e dini shumë mirë që takimi realisht është bërë. Në këtë moment që po flasim, takimi është i mbyllur nga ana diplomatike. Atje vetëm firmoset. Atje do më thënë zbardhen dhe njerë qëndrimet me zë, live, por realisht dosjet janë shkëmbyrë në këtë moment. Qëndrimet ku do shkohet. Dhe prandaj i gjithë këj faktori kosovar, me këtë parë gjykim shumë të madhë, në fakt duhet bëjë një mea culpa shumë të madhe, që duhet të hapte rrugë për njerëz realisht profesionistë dhe të cilët ishin mbi palët. Për shembull, në mendimin tim, Zoti Suroj, që ka kaluar regjimin serb, i cili ka marrë pjesë shumë në shoqërinë civile, i cili është aktiv me analiza, i cili ka qenë i integruar në politikë. Ka marrë pjesë. Absolutisht. Ka qenë konsulent. Besoj që mund të ishte një nga këto zëra. Por ndërkohë, kosovarët kanë gjithashtu njerëz shumë të sprovuar teknik, që militojnë jashtë vendit të tyre, por që politika duhet ulte pak kokën dhe t'i pranonte
një gjë që unë besoj nuk do e bëjnë, sepse politika kosovare realisht është krejtësisht e varur nga ajo që do bëjë administrata amerikane. Bë, ndërkaq pas dy ditësh nga takimi i Brukselit, i Washingtonit, palët do të takohen edhe në Bruksel. Është kjo një përpjekje për të mbajtur ritmin, duke të rastësi, që pas dy ditësh caktohen një takim? Takimi i Washingtonit është takim mirë filli firmosje i gjërave të cilave tashme janë vendosur, që është ju e dini merë me timit të themi, sistemit e kurullor, që për serbët vlenë shumë, sidomos për serbët e Kosovës, që nuk kanë nivel ekonomik të themi mbreslënës, që mund të ashfrytëzojnë, po nga nga tjetër përveç serbëve të ashu, ajo ndikon direkt ke serbët për prodhimet në Kosovë. Ndërkoj që është dhe shërbimi aeror, që unë besoj do firmoset, nuk është në një që e madhe, do më thënë sepse është dhënë verdikte Amerikanë dhe do bëhet, dhe unë për shumull kujtoj rastin e Bosnjës, Bosnja vetëm pak vjetë mbas asaj kasapane që ndodhi në Bosnjë, ata kishin linjën direkt, Sarajevo, Beograd. Por, takimi Brukselit është takim realisht që donte njerëzit profesionist të lëmit ekonomik, dhe unë besoj që këtu Zoti Hotin do duket diferenca e ti. Ka bërë diçka, në qofë se keni vënë me kujtes, e gjithë propaganda e brëndshme në Kosovë që është kundra Zotit Hoti, që të jemi të sinqert, qofë nga gjuhë e trupit, nga mënyra si artikulon, është akoma pak i pamaturuar. I ndrojtur politikisht. Shumë i ndrojtur politikisht. Është munduar ta tregoj gjithmonë shumë inferior dhe për shumë personalisht më vjen keq sepse ai në këtë moment është përfaqësuesi i Kosovës, është njeriu që drejton bisedimet e Kosovës. Dhe sido që të jetë, ai është përballë kësaj. Dhe unë mendoj që në këtë moment është momenti i tij, sepse siç e thash, në Bruksel do bisedohet për pronat, do bisedohet për pensionet. Akoma nuk ka ardhur koha të flitet për të humburit, sepse të dy palët e kanalizojnë në aspekte krejt politike. Dhe më thënë, në qopë se Kosova e para do jepte një shëmbull që realisht nuk është e pranushme, sepse të rënët Kosovar në Serbian shumë të mdhej, ose ata që janë deportuar atje dhe janë vrarën shumë të mdhej, por Kosova realisht do bënte një hapë shumë të madhë në aspektin etik të diskutimit, për të treguar që gjithsesi, viktima nuk e falë gjelatin, por e tregon që neve jemi prapë më mëndje hapur se ju. Por kjo besoj në qopë se do shtrohesh në Washington, ku do edhe mbështetje e palës Amerikane, do ishte gjë e madhe. Kuse në Bruksel nuk e besoj, do e në pronat, pensionet dhe këto elementet që kanë lidhje me energjin dhe elementet më të thjeshtë. Duket se ka dhe deklarata nga Brukseli për optimizm të arritjes e një marveshje. Ka diçka reale pas kësaj, apo është më shumë për mbajtur lartë atë shpirtin bashkëpunues? Është më shumë për të treguar këtë ekip të Brukselit që është në tonus. Ndërkohë që Brukseli, ju e dini, nuk mund të jetë asnjëherë dakord me atë lloj shmangje që është bërë në Washington, me gjithë se palë Amerikanë thotë që Brukseli është i njohur me komplet temat e diskutimit edhe të tjera. Është një lloj shemrie e cila ka për të ndikuar dhe në dialogun Kosovë-Serbi. Ndërkaq, Kosova dhe Serbia e humbën atë trenin për cilën njëftuan kancelarja Merkel dhe presidenti Macron u panë ndoshta si energia plus që mund vinte pas burokracisë së Brukselit, pra si një angazhim më i drejt për drejt. Ka problemet më dha Europa se Kosova në këtë moment? Absolutisht. Absolutisht të jashtë zakonshme. I pari dhe i fundit është pandemia. I dyti është, të themi, ai forcim gjithmonë më i madh i Rusisë, i cili ka shumë mundësi të preki sërish edhe pjesë të tjera të Europës. Një problem tjetër shumë i madhë është pandëshkimi i Rusisë. Në momentin që po flasim, ju e dini kreu i opozitës ruse hedmohet dhe mos ka bënd paditurin.
të gjitha këto element, bashkuar me problemin shumë të madh të tkurjes ekonomike, unë besoj që problemin kosovare kalojnë gati në rrjeshtin e tretas, në rrjeshtin e dytë të çështjeve të cilave Brukseli duhet të zgjidhë. Ben, ndërkaq pati zhvillime këtë javë edhe nga Malizi, presidenti Milo Gjukanovic humbë në një farë mënyrë një betejë elektorale pas afro 3 dekadash. Çfarë nënkupton kjo për shqiptarët, si kanë qenë ata në udhëqen e tij? Nuk mund të them që shqiptarët kanë pasur të themi një lloj statusi aq lart Malizi, me atë pakicë sa janë, sepse temi koshen. Ja, 40,000. Po, temi koshen dhe Malizi është shumë i vogël si shtet. Megjithatë, lëshimet e Podgoricës janë ndier shumë. Shumull, ajo që ndodhi me komunën e Tuzit, me forcimin e ulqinit, të themi me individ të cilët gjithmonë më shumë janë forcuar nga shqiptarët. Por ky forcimi këtyre elementëve, më shumë se sa ndim për komunitetin shqiptar, ka qenë ndim për të çuar votat në partitë malazese. Në një farë mënyre, Gjukanovic arriti që të ketë një imazh të mirë dhe tek shqiptarët. Është për të çuditur diçka që metamorfoza e shumë njerëzve, të cilët vinë nga fillimi i viteve 90, në kohën tonë, ka treguesin më të saktë tek Zoti Gjukanovic. Është një figurë i cili shumë e përfolur, me shumë probleme, por gjithsesi, të themi, ka qenë në atë trenin që ka kërkuar deri tani Bashkimi Evropian. Plus dhe atë identitetin që Mali ka plotësuar shumë mirë. Identitetin e aleancës madhe të Atlantikut Verior, dhe nga në tjetër, fytyrë... Pra në aspektin e jashtëm nuk ka qëtur. Pra në aspektin e jashtëm, krejtësisht. Por në aspektin e brëndësëm, Mali për kundrejt gjërëve që thuhet në Shqipëri e kudo, ka pas probleme gati më të mdhaja se Shqipëria. Ka pas probleme gati njësoj si Maqedonia. Përveç sa ti grushtit shtetit të themi që dështuar, ju e dini që në vitin 2016 ish zëvënd si Zotit Gjukanovic, ishte gati drejt arestit, pastaj iku në Beograd, dhe që atje ka sulmuar Zotin Gjukanovic për korupcion, nepotizëm dhe gjithë shka. Ndërkohë që nemi koshien të asaj që ndolli në vitin 2019 me opozitën dhe gjërat që kërkonin nga skandalet e jashtëzakonshme të Zotit Gjukanovic. Por problemi në këtë moment është realisht problemi antropologjik demokratik i Ballkanit. Do themi këtë, a munden që njerëz të tillë si Gjukanovic të përfaqësojnë demokracinë në këtë moment, dhe pse nuk ka alternativa reale për ballë tyre. Alternativa reale për ballë ti në zgjedhjet e fundit, ishe alternativa e cila gati do të cënoj identitetin malazes, ne do jemi dëshmitar të këtyre ditve, ata kanë përgatitur e dini, e kanë në parim që do kthehet ligji për kishën slave, për kishën serbe, dhe nuk është çudi do më thënë që ata të vendosin dhe gjëra tjera për të treguar supremacinë e kësaj. Me gjithë të akoma forcat demokratike kanë një mundësi për Gjukanovicit. Ben, Kingmaker ishte një shqiptar ose të pak të një person me origjinë shqiptare, disa e quajnë Dritana Bazi, disa Dritana Bazovic, gjithsesi, si e ke parë profilin e këti djalit të ri në politikën malazese, si e ke parë qëndrimet e ti, mund të ishte kundër ndoshta një koalicionit tilë duke padur parasysh premtime dhe partive pro-serbe? Ai është politikan, është mirë filli politikan. Duket që ka një lloj egoje shumë të madhe, ka shumë qasje me Shqipërinë, ka shumë shqiptar të cilët e njohin, dhe realisht kam vlerësuar kë ai elokuencën, po mbase elokuencë fshihet ajo egoja shumë e madhe për pushtet. Dhe egoja për pushtet në Ballkan, duke krahasuar Shqipërinë dhe Kosovën, nuk ka brenda parime. Të vetmen gjë parimore që ka thënë para disa orëve që ne do luftojmë shumë që mos të pranohet ikja e Malizi nga NATO, sepse një farë mënyrë ajo është edhe forma identitetit të kësaj
të themi, e këti grupit opozitar, për të reguar një loj identiteti krejtëri që ka për prishur identitetin e vjetër. Një farë mënyrë e ky loj identiteti që këta duan të krijojnë, dhe ky djali po i bashkohet, për mendimin tim për shkak të egos shfrenuar, është një loj identiteti që një farë mënyrë e malin e zi do e kthej hapa pas. Dhe unë ishte një plan me 4 pika për garancitë që ofron dhe koalicioni. Mund të jenë të besuesh me ato dhe a mund të ketë ai në dorë rrëzimin e qeverisë duke qenë se ka mandatet? Ato mund të jenë që në momentin kur krijohet qeveria, por në momentin që formohet qeveria, janë të gjitha mekanizmat të duhur për t'ja mbyllur gojën e Abazovicit edhe të tjerëve me radhë. Sepse realisht ai aliazhi cili po i mban fort, shumë më fort se sa këto deklaratat e dritanit dhe më radh. Nuk besoj se ai është një kaltroje se sa një lloj personazhi i grupit të ri politikanëve shqiptar që janë shumë egoist. Ne i kemi edhe në Shqipëri, dhe në Kosovë, dhe në Maqedoni, por që nuk synojnë parime, synojnë domethënë atë ngritjen e tyre në politikë dhe kaq u mjaftojnë. E qartë, Ben, falenderoj edhe një herë për bisedë. Faleminderit juve.